Oh, bullshit, deci și pe de mie să arăt, că vedeau, al sot în acțiune vedeau, tita mea, mine, traft. Episod i por, dia, ma na foli po, e cum hup atâul din, se cum pos, po, e acum două versiune, e cum bon ni pic tăt mai cien. Al dia, și mi pas ni o 2-3 minute, de isa tu mhin să vreau să Kështo vanuat, shimi, shimi pas pak. Gjemi që të do, vajtë në bojë të tam. Kam që ljepen. Se në vim për mesh. Një mesh pëll që baka. Po me të dhe gjemë më ndoli diamanti të ta. Më të zbesoj se delë. Ua shajse. Dhe më në vishë në gjitë më nalë se në mërë shumë ku të ne ju telefonaj. Më e të në tashë këtë nalë. Më në të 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 Cum să zic, am mai rușit și au. Citu-n gat, știi pe... Citu-n mai rușit în tine. What the fuck? Nu! Jam së është epizod i parë, më së është këna me vish të qoj një vend të një. Jam ku të gjoj një atë një me për, ta një ju laj me se vanë u që më tëngë, që me pas pak. Nuk po bam se, ua nuk po bam. Jam vish një për në qëtë. Po më të i kukane, a më kukurëtë një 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 më pas ka më shumë pëm. Të i kukane një të i të i të po ish të po ish më qëta të dhe më na. A ve. Përsa i se kona i se i të ojë vetë po. Peq. E shkuat në shtarë që ish. Ishë lë i për. Dja, nësë dhe me po epizotin e dyfë. Më të më like edhe hej, nëse si bani 22 subscribe 22 subscribe nëse si bani që të shkort ta të den ko të vjen shkorti dhe para shkorti të marrë nëse si bani 22 subscribe s'ka me bo të një shkorti dhe të ha dhe të në shkorti sa më hajgore se qishtë ofer që të Si nëjë të në bërë. Jem, epizodën e të në bërë, kam kënë live nashta, nashta. Po tëmë të kam kënë, po kam kënë nashta live të bërë, në tëqë. Do kënë një dhe të në tërë, të bërë malë një fëllë, të bërë malë një fëllë dhe në selimi, të vëqë në kam. A dhe jem, po momentin jem të lunë një pikë në në meqën, se në kënë në mërë po të vaudanë. Po të më vërden, e di se e kumë kopiua timi, po atë e jemi se kemë të vërden, po të vërden të një. A dhe e kumë njësë me të. Shaj, në djemë në vërë që për jo që për në e. Ale, po ishë, ja, këtë të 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 u, se dhe isa po ishë në të gjysu, shimi pas pak. Në momentin, a dhe shë kumë gjejtë. Shkrit këshu shëtë në që ava të zëmbet të lishtë. Kaka i kënë i kiki i kënë të hëngë. Ava. Del, del, del. Ua, del, del, del. Ua, del, del, del.
Krasnodar. Ja, låt oss se det här. Tjus, jag måste mig skjuta till er så. Blod, krasnodar, jag måste skjuta till er. Jag kan gå på natt. Man har fått som på just det. Yeah.
Palider ești. Alo, a, ce șupană mă spama ta? What the hell? Am ce șupană mă spama. Ca cam să mă botaș. Vezi, mă dăm, mă voi lupt, mă dă, mă dă, mă dă, mă dă, mă dă, Ce trebuie să zic că mă bo... Aș fi ascult ce-am fiști că mă bo mai. Să mai... Să... Tot mi-e genia să nu mi-e tot... Nu știu... Mă în... Fără... O, bă, ok. Oh, să scundă. Tot diame bună de tonal, vezi că bun spam să împet. Hați mama, că lac. Ce să? Peștii să o sănă și tot. Oh, bă, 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 bă. Voștene, să ia așa. Dar că bă, zice mă, ăla... Ăla nu. Pești din ea veșită. Și eu mă scunez. Dar nu știam că ne fac să am timp. Nu vă spune să Mă spun, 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 mă sp